Si parashikoj të jetë moti për ditën e sotme, e premtja vjen me surpriza. Për ditën e sotme, vendi ynë do të mbetet në ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti parashikohet me kthjellime dhe vranësira të cilat hera herës pritet të jenë deri të dendura. Era do të fryjë me drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare deri në 8 metër në sekond, e cila përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore fiton shpejtësi deri në 15 metër në sekond, duke bërë që valzimi në detet Adriatik dhe Jon të jetë i forcës nga 3 deri në 4 ballë. Temperaturat parashikohen në zonat malore 4 deri në 17 gradë Celsius, në zonat e ulta 5 deri 22 gradë Celsius dhe në zonat bregdetare nga 10 në 22 gradë Celsius.